Si të konfigurojmë ambientin e punës në Visual Studio Code. Kur programojmë në një projekt, është e rëndësishme që kodi jonë si dhe resurset e tjera të jenë të strukturuara si duhet. Çfarë është një projekt? Një projekt është thjesht një folder në kompjuterin ton, i cili përmban dokumentat dhe informacionet që ne përdorim në një webfaqe ose aplikacion. Për shembull, unë kam këtë folderin këtu. Këtë folder unë mund ta hap shumë lehtë brenda Visual Studio Code. E çojmë tek file, ulemi poshtë tek Open Folder, e gjejmë folderin në kompjuterin ton dhe klikojmë Select Folder. Në të majtën ton kemi panelin e hapur me të gjitha dokumentet e folderit ton. Shohim se kemi informacionet të tipit audio, video, foto, dokumenta PDF, dokumenta HTML, CSS dhe JavaScript. Është e rëndësishme që fotot, audiot dhe videot t'i vendosim brenda folderave specifik, sepse kështu mund të jemi më të organizuar. Gjithashtu ne mund të krijojmë dokumenta të tjerë. Klikojmë me të djathtën e mausit dhe i biem New File, vendosim një emër për dokumentin ton, si dhe mbaresën në fundin e saj. E njëjta gjë vlen edhe nëse ne duam të hapim një nën folder brenda folderit ton kryesor. Klikojmë ikonën dhe vendosim një emër. Shohim që folderi tashmë u krijua dhe me drag and drop mund t'i fusim dokumentat brenda folderit. Klikojmë Move tek tabela që na shfaqet dhe dokumenti u fut brenda folderit ton. Pra çdo gjë që ne kemi brenda panelit ton, pasqyrohet brenda folderit në kompjuter. Të pasurit një panel ngjitur me ju kur programoni, të ju ndihmoj shumë në selektimin dhe identifikimin e shpejt të elementeve në projektin tuaj të radhës. Na suportoni për më shumë video në vazhdim.